Kryeministri Edi Rama dhe presidenti i Ukrainës Volodymyr Zelensky, si dy organizator të samitit të posaçëm për Ukrainën, pritën një nga një lideret e Ballkanit perëndimor. E para mbërriti kryetaria e Këshillit të Ministrave të Bosnjë-Hercegovinës, Borjana Kristo, e më pas, presidentja e Moldavis, Maja Sandu. I përzemërt ishte takimi i presidentit Zelensky dhe kryeministrit Rama me presidentin e Kosovës Vjosa Osmani. Prej aty, Osmani shprehu besimin që njohja e Kosovës nga Ukraina do të vinë në një moment tjetër. Jam e bindur që ai moment do të vijë bashkë me fitoren e Ukrainës. Mysafirët e radhës ishin presidenti i Maqedonas Stevo Pendarovski e më pas ai serb Aleksandar Vučić. Në gjuhën serbe, Vučić tha se do të kërkojë ndryshim në tekstin e deklaratës që parashikon sanksione ndaj Rusisë. Shta që të rëzgoram, sasim sigura ne që të pričam o tome. Në tapetin e kuq para kryeministrisë shkeli edhe kryeministri kroat Andrej Plenković dhe presidenti i Malit të Zi Jakov Milatović, por mungoi kreu i qeverisë greke Mitsotakis, i cili mori pjesë në përkujtimin e aksidentit tragjik të një viti më parë në Tempi me 57 viktima. Në fjalën hapse të samitit, kryeministri Edi Rama foli për nevojën e ndihmës për Ukrainën si mënyra për t'i bërë ballë pushtuesit rus, që rrezikon edhe ekzistencën e Europës. Ka atje te i disa oportunist cinik se të ndihmosh Ukrainën në qëndresën e saj ndaj ushtrisë pushtuese, pengon ka udhën e paqes, por atyre dua t'u them sot se mënyra për t'i dhënë fund luftës nuk është të çarmatosim viktimën, por të ndalim agresorin në agresionin e tij. Të shpërblesh një agresor i cili anekson territoret të një vendi sovran, duke çarmatosur viktimën e agresionit nuk sjell paqe, shtron terrenin për më shumë luftë. Ne nuk mundemi, e nuk duhet ta lëm Rusin të fitoj e Ukrainën të humbas. Një i tillë rezultat do të ishte i papërballueshëm. I gjithë projekti evropian përfshirë ekzistenca e Bashkimit Evropian do të ishte në rrezik. Mirënjohës për mbështetjen shqiptare, Volodymyr Zelensky shpalosi planin e tij të paqes me 10 pika dhe propozoi një forum ku të diskutohet ideja për bashkëprodhimin e armëve kundër Rusisë. Avantazhi i dukshëm i formulës së paqes është e plot gjithë përfshirëse që do thotë që çdo aspekt i luftës ruse mund të zgjidhet me anën e pikave që janë përcaktuar në këtë formulë. Ne shikojmë probleme edhe në ofertën për sa i përket municioneve, të cilat ndikojnë situatën tonë në fushat e betejës, dhe prandaj jemi të interesuar në bashkëprodhimin e municioneve me ju dhe me partnerët tanë. Ekipi ynë i qeverisë tonë do të prezantojë të gjitha detajet dhe ne propozojmë që të organizohet një forum i posaçëm për industrinë e mbrojtjes ndërmjet Ukrainës dhe Ballkanit, qoftë në Kiev apo në një nga kryeqytetet tuaja. Pjesë e samitit për Ukrainën që më pas vijoi me dy herë të mbyllura, ishte edhe Alex Soros, djali i miliarderit George Soros.